Në orën 18, në pedonalen qëndrore të Himarës, do të organizohet një protest e iniciuar nga Omonia që ka për qëllim kërkesën për lirimin e Fredi Belerit, i cili u arrestua 2 ditë për para zgjedhjeve të 14 majt për blerje votash. Mediat greke thonë se në këtë protest do tjetë jo vetëm pjesëmarrës, por edhe një nga folësit, kryetari i bashkisë Athinës, Bakojanis. Ka patur një reagim të fort nga PDU në lidhje me këtë protestë, me këto zhvillime që ndërlidhen drejt për së drejti me një emër të përveçëm siç është Fredi Beleri. Ndaj për këtë arsye mua në studio tani është zoti Shpëtimi Drizi Kreu i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Mirë se erdhët në studio zoti Drizi, kënaqësi t'ju kem këtu. E konsideroni të padrejtë këtë protestë, e konsideroni presion ndaj drejtësisë shqiptare? Pse? Besoj që për gjithë është e udhës që po ndodh sot është një gjë e pashtytuar në mes të sezonit turistik kur dje në Himar ishte kryeministri britanik zoti Blair, sot në Vlorë dhe në jugun e Shqipërisë vjen kryeministja e Italisë, jemi në pikun e sezonit turistik ku Shqipëria është bërë një atraksion jo vetëm më për shqiptarët, po edhe për për shumë gjërë se sa kaq, të zhvillohet një protest e cila është në vazhdim e ati taborit dhe radhës oficiarve grek, deklaratave të vazhdushme për rastin e zotit Beleri, kam parasysh që nga kryeministri, zëvëns kryeministri, ministri jashtëm i Greqisë, ma dje ju adresua Shqipëris duke thënë që rasti Bilirit është njësoj si ku ta kesh qëllu të qëllosh këmbën tënde, pra një gjua spak europiane dhe në mënyrë të vazhdushme dhe kjo protest është asë më shumë, asë më pak, por ndërhyre në prunet e brëndshme të Shqipëris dhe mbi gjitha një presion i vazhdushëm mbi gjysorin, pra mbi drejtsinë shqiptare, për i çështje cila është thellësisht i takon në sistemit të drejtsisë. Shqiptare. Shqiptare, pa dyshim. Pra, ka vazhdimisht në kanarë gjithë këtë kohë, oficiarë të ndryshëm, bëjnë takime speciale me zotin Beleri, kërcënojnë Shqipërinë me retorikë as pak as fqinjësisë mirë, as europiane, me rrugën e integrimit dhe me argumentin se ka një emërues të përbashkët në gjitha këto takimet që janë zhvilluar dhe që ju po i citoni, shkelje të drejtave të njerëzit. Tani praktikisht nëse do shohim edhe arsyet për cilët bëhet kjo protesto. Zoti Beleri ka fituar bashkinë e Himarës me një grusht votash. Është pikërisht me një grusht votash, do thoja, dhe me 10 autobus të ardhur nga Greqia. Ai akuzohet nga prokuria speciale pikërisht për blerjen e këtij grushti votash, të cilët i sollën atij fitores. Dhe sigurisht për këtë mbahet në arrest me burg, të cila ka kaluar në gjithë shkallët e gjyqësore të Shqipërisë, pra shkallës parë, shkallës dytë, shkallës tretë, që të ri, në çfarë kërkojnë këta sallë? Këto kërkojnë që të dalin nga burgu dhe të ushtrojë detyrën. Sigurisht të gjitha këto, bashkjak, po. Sigurisht të gjitha këto janë tashmë në dorën e një sistemi drejtësie i cili është i pavarur në Shqipëri. Pra, duket në pamje të parë një lloj absurditeti që vijnë nga Greqia, ndërhyjnë në punët e brendshme, i bëjnë presion sistemit gjyqësor në Shqipëri dhe i kërkojnë madje Shqipërisë të ta lirojë nga burgu. Pra, duket sikur ka një paradoks apo një nonsens logjik. Por e gjitha kjo nuk është e rastishme, sepse ajo bëhet as më shumë as më pak, sepse Greqia do të rikthehet dhe ja ka arritë madje konflikteve dhe tensioneve etnike pikërisht në Himar. Ju jeni gazetare me eksperiencë dhe ju e mbani mend se diku para 10 vjetësh kishte vazhdimisht një tension të vazhdueshëm në Himar, i cili ishte i harruar, do thoja, gjatë gjithë kësaj kohe. Ka qëllimi është rikthehet. Padyshim dhe është rikthyer. Madje këtë qëllimi ka shërbyer edhe vendosja si kandidat e zotit Beleri, sepse kontraston me faktin që minoriteti ka shumë intelektual, nuk ka intelektual pakët që mund të ishin profesorës shumë relevant edhe të minoritetit grek. Por u zgjodh një person i cili dije që në fillim që do të nxjellte shumë pakënaqësi, do të tensione, do të kishte një vëmendje të shtuar, me një background të diskutueshëm edhe të përfolur gjithashtu. Pikërisht këtu desha dal. Një personazh i cili ishte rrogambolesk, pa arsimin e duhur, shkollimin më të mirë ka hidraulik, prandaj thashë mund zgjidhin një profesor shumë më dinjitos, njëri i cili ka ngarkesa dhe penale dhe akuza, siç është akuza për pjesëmarrje në masakrën e Peshkopis, ku u vran
dy ushtar shqiptar që sot janë dëshmorë të adhëut, ka një dënim nga gjykata e Vlorës për dhunim të simbole kombëtare për përdjekjen e flamurit të shqiptar. Është një personazh i cili del me lekuencën e tij elektorale mbrapa me flamurin e Vorjë e Pirë dhe jo rastësisht që ka të bëjë me Republikën e Vorjë e Pirë të vitit 1914 me zografisin ish ministrin e jashtëm të Greqisë së kohës, i cili përfshinte territoret e Gjirokastrës, Korçës, Përmetit, gati jugun e Shqipërisë. Pra, nuk është e rastësishme dhe zgjedhja e këtij personazhi i cili kishte ngarkesa të tilla. Nëse do doja të jap një përgjigje për sa i përket faktit të drejtësisë, pra që në mënyrë të parësyshme kryeministri, ministrat e jashtëm, oficiarë të ndryshëm i drejtohen Shqipërisë me presion, ju e dini që në sistem gjyqësor në shtetet drejtës dhe europian, ti jo vetëm që nuk mund të atakosh një sistem gjyqësor, madje s'mund të diskutosh as vendimet e saj, në kësaj radhe të tre vendimet janë pikërisht për të grushtin e votave të cilët ka fituar zoti Beleri. E thënë kështu, ky personazh është gjetë pikërisht për rikthimin e tensioneve të harruara në Imar dhe tensioneve etnike. Më bën përshtypje fakti që një ndër akuzat zyrtare që kanë ngrejt para 2 vjetësh, edhe gjykatës speciale, së pari duhet të them parantezë që rasti i zotit Beleri po trajtohet nga gjykata, nga prokuria speciale, spaku sepse ka të bëjë me krime zgjedhore. Dhe në kodin zgjedhor janë parashikuar që krime zgjedhore administrohen nga spaku. Por më bën përshtypje një gjë. Ka pas një arkuz zyrtare edhe nga spaku për zotin Beleri me rastin e masakrës së Peshkopisë. Dhe dosja e zotit Beleri është mbyll para një viti. Dhe arsyet zyrtare që kanë janë thënë për mbylljen e dosjes së zotit Beleri në Shqipëri janë sepse drejtësia greke nuk i përgjigj asnjëherë letër porosisë së spakut për rastin e zotit Beleri, cili ishte i ndaluar. Ju i ndërlidh në ngjarjet? Jo, po ndërlidh, padyshim që nuk është rastisht, se do them edhe një gjë tjetër. Së dyti, është mbyll dosja e zotit Beleri sepse është duk dosja e zotit Beleri në gjykatën e Tiranës. Pra, në arshivën e gjykatës së Tiranës është duk pikërisht dosja e zotit Beleri. Dhe sigurisht që drejtësia apo këto oficiarët e Greqisë para se të merren me duart e forta të kërcënojnë integrimin e Shqipërisë, të bëjnë presion mbi gjyqësorin shqiptar, duhet që në radhë parë t'i adresohen gjyqësorit tyre apo sistemit tyre të drejtësisë që t'i kthejë përgjigje minimalisht të sistemit të drejtësisë të Shqipërisë në rastin e zotit Beleri. Por besoj që ka një sensibilitet për çdo qytetar, besoj edhe për institucionet e Shqipërisë që si është e mundur që në gjykatën e Tiranës, në arshivën e saj, është duk vetëm dosja e zotit Beleri. Dhe unë e ftoj spakun në këtë rast që të filloj të jetoj. Pra, jo rastësisht është zgjedh Beleri dhe jo rastësisht duken të tepruara edhe për shumë rasti që sot në Imar do vi kryetari bashkisë së Athinës, zoti Bagojanis. Dhe do të jetë një nga folësit në atë protestë. Dhe nipi i kryeministrit të Mitsotakis. Për çdo njeri duket e tepruar, jemi mes sezonit turistik, ka po digjet Athina nga zjarret apo ka shumë çështje atje dhe vjen, prandaj thashë rasti dhe ndërhyrja e Athinës në Shqipëri ka të bëjë me shkelet të dinjitetit, sovranitetit, ndërhyrja e punës së brendshme dhe ndërhyrja në sistemin e drejtësisë të një sistemi tjetër. Pra, duket e tepruar. Prandaj thashë e gjitha është në vazhdim që zoti Beleri nuk e zgjedh rastisht. Dhe nëse do më lejosh të jap një argument tjetër për këtë. Patjetër. E keni parë retorikën e zotit Beleri, e cila prapë nuk është rastishme. Filloi duke fol, duke thënë që shqiptarët vinë nga Kaukazi. Një absurditet që një njeriu i cili kualifikim më të mirë ka hidraulik në Kret, sigurisht që është i fushë ku nuk mund të notoj mirë zoti Beleri. Filloi të fliste për helenizimin e jugut, ndërkohë që dihet shumë mirë që Himara nuk është zonë minoritare. Mund të ketë minoritar, mund të ketë që ndjehen kinez, grek, çat dushti, por nuk është zonë minoritare, sepse Shqipëria ka përcaktuar këto zona që në kohën e mbretit Zog në vitin 1927. Kur ne do bëshim pjesë e lidhjes kombëve, u detyruam dhe njohëm 36 fshatrat që përbëjnë sot bashkinë bashkinë Finiqe dhe bashkinë Dropullit. Pra e kemi njohëm. Dhe nuk mundesh dot ti të bësh zonë minoritare, një zonë e cila është, le të themi, shumë brenda territorit shqiptar, sepse koncepti i zona minoritare ku të drejtat individuale mund të kthehen kolektive, sipas gjithë traktateve ndërkombëtare dhe Konventës Evropiane të Drejtëve të Njeriut,
ndodh vetëm aty ku ka kontinuitet toksor. Pra, kur ti je në një vend tjetër, ngjitur me vendin anë, siç është rasti i Dropullit dhe Finiqit. Aty mund flitet nga drejta individuale për të drejtat kolektive. Tani, Himaras ka si kontinuitet toksor me Greqinë. Ndërkohë që nëse do të vazhdoi të bëj një paralelizëm, Çamëria për shkakun ka kontinuitet toksor me Shqipërinë. Tani Çamëria është banuar historikisht nga shqiptarët dhe ka edhe sot shqiptarë pavarësisht nga ato që u dëbuan dhe që ka shqiptare. Kurse Athina, kurse Himara na qeka grek. Ky është një absurditet dhe prandaj ka ca koncepte të tilla që tregojnë se kur të drejtë individuale kthehen në drejta kolektive. Besoj por, se ju jo më kotë kujtuat. Por kam parasysh edhe fakt tjetër. Pas artikulimin e fundit zotit Bilir, thotë, unë dua të dalë, thotë, nga burgu, sepse në do mbroj pronat greke. Kuj ka pronat greke? Pronat greke janë në Greqinë, nuk janë në Shqipëri. Pra, gjitha kjo, zjedh ky personazh, korambolesk, pikërisht për të rikthyer tensionet në Himarë. Tani, për të rikthyer vetëm në vëmendje, apo për të rikthyer me qëllim për të përfituar diçka në fund. Sigurisht është e qartë që ne ndodhemi ka shumë paranteza këtu le të them. E para ka të bëjë me faktin që prej kohësh Greqia ka humbë rolin e saj në Ballkan, rolin e saj lider, madje nëse ne do ta shohim është pararendse kjo që po ndodh me Himarën. Spari u rikthyen para disa vitesh pensionet në Himar. Dhe sigurisht që stafi i zotit Beleri vazhdon dhe bën vazhdimisht oferta apo përmarrjen e pasaportave greke atje. Kemi jo rastisht kryetarit të Himarës. Jo rastisht një vizitë e cila nuk duhej lejuar nga shteti shqiptar i kryeministit Mitsotakis në Athinë. Nga krau tjetër të gjitha këto kanë çu pikërisht në këtë tendencën që Greqia të krijojë, do të krijojë një konflikt me Shqipërinë për të marrë një rol në rajon dhe pikërisht pika më e dobët sipas tyre është kërkesa Himara e harruar për 10 vjetësh. Për ta rikthyer këtë gjë, duhet një personazh i tillë me kaq garkesë si zoti Beleri, po më vjen keq që kësaj i shërbeu edhe besoj për arsye të tjera, ajo që bëri opozita shqiptare duke kandiduar zotin Beleri. Se vërtet ja kishin lënë popullinjës, mund të thonë, na gjeni personazh i relevant, jo këtë njerëz që është i dënuar, ka gjithë ngarkesa që flet broçkulla të tilla vazhdimisht, sigurisht që ngjasin sensibilitetet. Imagjinoni që tjetë një shqiptar i Çamërisë atje dhe të flasi për Çamrin, të flasi për shqiptarizimin e jugut të Greqisë, dalin nëpër televizore gjëra të tilla. Pra, kontrastojnë këto pikërisht edhe me shtetin e drejtës edhe me vendin evropian. E thënë kështu është ajo që duhet të kuptojmë nga gjithë kjo, është zoti Beleri e ka bërë dëmin e tij. Pra ka arrit që ta rikthej Himarën në një zonë konfliktuare dhe ky është qëllimi i Greqisë. Ka arritur dhe të krijojë konflikt mes Shqipërisë edhe Greqisë? Jo, këtë konflikt po e krijon Greqia, po zoti Beleri është përdorë dhe gjet jo mënyrë të rastishme me gjithë këto karakteristika kaq të mira që ta ngjallte këtë debat dhe këtë konflikt që po ndodh. Po pozicioni i Shqipërisë duket të jetë të cilët aty do vit, të cilët ja kanë arritur që ta bëjnë konfliktin. Dhe ne do t'ja shohim hajrin dhe sherrin se historia jo vetëm sot, po edhe më mbrapa në qoftë se ne nuk sensibilizohemi dhe e dyta shteti shqiptar nuk vepron. Çfarë lloj sensibilizimi prisni ju dhe çfarë lloj veprimi prisni nga shteti shqiptar? Shteti shqiptar rreth parë duhet të kërkojë në rrugë diplomatike arsyet se pse duhet vi sot kryetari i bashkisë së Athinës atje. Çfarë problemi ka? Le të themi që ka një problem që banorët kanë një problem me zgjedhjet, pra me atë që kanë zgjedhur. Ky është problem thellësisht i sistemit zgjedhor, sistemit të drejtësisë në një vend tjetër. Pa. Pra, çlidhje ka këtu kryetari i bashkisë Athinës. Që të jetë pjesë e protestës. Që të jetë pjesë e kësaj proteste. Dhe kjo është shkelje e sovranitetit dhe dinjitetit. Sepse ne kemi harruar që shiko po ta shohësh gjatë gjithë sa kohë, çka kemi bërë ne? Ne kemi desh të harrojmë kauzat tona, pra vjetë e kuqe ne kemi Greqinë, për të bërë të mirë me Greqinë. Pra, si mundet që vjen këtu kryetari bashkisë, ministri jashtëm i Greqisë thotë që Shqipëria po qëllon, ka qëllu kombën e vetë. Spesoj që nuk është gjuhë asë europiane, po është gjuhë një zhargon lacash balkanik. Dhe sigurisht që e gjitha kjo,
ka të bëjë me, e gjitha kjo ka të bëjë me faktin që Ministria jona jashtë duhet të kërkojë llogari, çfarë do ky person këtu? Pse duhet vi në Shqipëri? Por ne kemi bjerë ato që janë vjet e kuqe të shtetit shqiptar për të bërë mirë me Greqinë. Imagjinoni që vjen ministri jashtëm, pra artikulohet ministri jashtëm, vjen kryetari i bashkisë dhe ne harrojmë akoma të gjithë si shqiptar, pra po shkelin sovranitetin dhe po ndryhyn në punët e brendshme i një vendi i cili ka akoma një ligj lufte me Shqipërinë. Pra duhet që Shqipëria të kuptojë që nuk janë aty për të bërë të mirë apo të butë apo miqësor me Greqinë, sepse shteti shqiptar i ka të përcaktuar vijat e kuqe të intereset me Greqinë, që është heqja e ligjit luftës, zgjidhja e drejtë e çështjes së shqiptarëve të çamërisë, të cilën nuk do të mjaftojnë që këta e kanë dosën plot nga pikpamja ligjore, diplomatike, drejtës, dhe thot Greqia që nuk ekziston dhe ne jemi akoma një vend i NATO-s, sovran që na kërcënojnë dhe me integrimin edhe kërcënojnë dhe drejtësi shqiptare. Ne kemi probleme që kanë të bëjnë me pensionet me Greqinë. Janë rreth 700.000 emigrantë, cilët kanë 30 vjet që kontribuojnë në sistemin e sigurimit shoqëror të Greqisë. Dhe cilët sot pa këtë marrëveshje riskojnë që të kthehen në Shqipëri dhe mos marrin dot pensionin. Asgjë, po. Por paralelisht me këtë, ne kemi diskutim për zonat ekonomike dhe shelfin kontinental. Po paralelisht me këtë, Shqipëria akoma sot nuk ka një marrëveshje për kufi toksore. Pra ne nuk kemi një marrëveshje për regjimin e piramidave, për shumë. E nëse ju kthehem në histori, e di kush është justifikimi i Greqisë për ushtarët që u vran në postën e peshkopisë? Kush? Sepse nuk janë sigur që posta ishte në teritorin shqiptar apo jo. Për shkak sepse nuk kemi një marrëveshje për kufi toksor dhe sigurisht që nëse Greqia ne na detyron që të futemi në marrëveshjen për shelfin kontinental dhe zonën ekskluzive ekonomike, ne duhet vëmë paralelisht ta mbyllim këtë histori dhe me regjimin e kufitar dhe me kufit kufitar. Pra ne duhet jemi shumë qartë që presidenti i Republikës, kryeministri, ministri jonë jashtëm, parlamenti, shoqëria civile e tjerë, duhet kuptojnë që interesat kombëtare janë interesat cilët ne duhet na bashkojnë të gjithë bashkë. Dhe në këtë rast çfarë do duhet të bënin? Se besoj që mund ta ndalonin dot për shembull kryetarin e bashkisë Athinës të hyjë në territorin shqiptar. Fal, po shpjegime mund t'i kërkojnë. Shpjegime mund t'i kërkojnë që ore ti zotëri pse po vjen këtu? Pse po vjen këtu? Dhe po merr pjesë në një protestë për ca zgjedhje që ca banor i kontestojnë në. Jo, për një njerëz që ka shkelur ligjet e këtij vendi, pra të Shqipërisë. Po ajo nuk diskutohet. Po them, e zem që ka aty një diskutim, ëh? Është soi sigurt të keti diskutim zgjedhjet në Greqi dhe unë të nisem për në Athinë dhe është e pamundur ose pleqtan po i ndalojnë me shku në çamëri. Pra, por ajo që po them unë nuk është ata nuk e dinë që kjo është çështje së drejtës. Nuk është që ata se dinë që po përdorin duart e forta dhe po e trajtojnë Shqipërinë dhe shtetin shqiptar me inferioritet. Por çfarë po presin ata? Ata po arrin kësaj, po për te kësaj kanë arrit edhe herë tjetër ta them, mendimin edhe të ca partive politike në Shqipëri, mendimin një personazhi korrambolesk siç është Fredi Bileri, të rikthehen konfliktet në Himar. Dakor, tani shteti shqiptar nuk e frenon dot këtë, nuk mundet? Fali, shteti apo shqiptar, po pret çfarë? Që na ka thënë që ka marrëdhënë shumë sigurisht që ka një retorik të shtetit shqiptar, sa herë që Greqia i adresoi, thotë që ju lutem mos ndryni në punët e brendshme të çështjes së gjysorit e tjerë. Por me shtimin e presionit sigurisht që shteti shqiptar duhet të reagojë, ministria jonë e jashtme, në radhë parë do t'i kojë shpjegime në rrugë diplomatike që pse po vjen ky njeri. Dhe nëse nuk ka arsye të mjaftueshme, ai mund bredhe dhe mund xhirojë në gjithë jugun e Shqipërisë, ëh, mund bëj plazh edhe për qef në jugun e Shqipërisë, po sigurisht që është e papranueshme që mos kërkohet pjesë e protestës, pjesë edhe një nga protestës, forcat. Pra edhe një nga forcat. Nesër, çfarë ndodh nesër pas kësaj proteste? Do doja në fakt të arrit diskutonim edhe nesër atë që do të ndodhë sot dhe ju ftoj publikisht jeni sërish nesër në këtë studio për të diskutuar zhvillimet. Po, çfarë do të ndodhë nesër në marrëdhëniet Shqipëri-Greqi? Për arsye të Greqisë, e cila ka bërë në mënyrë të përsëritur këtë gjë, unë shoh që ka një presion dhe një përkeqësim të paarsyeshëm të marrëdhënies së Greqisë me Shqipërinë. Nuk jam gjenë të hamëndsoj pse kjo ndodhë, mund të them në mënyrë racionale që Greqia do të rimarë ndoshta rolin e vetë në Ballkan dhe sigurisht gjithmonë me Shqipërinë ka pas
konfliktet dhe rikthimi i pensioneve, gabimi vizitës së ministrit jashtë të kryeministit grek në Himar, që s'ka as i lidhje si zonë minoritare, janë pararendse të kësaj që po ndodh tani. Unë parashikoj që aty do bëhet një protest, do marrë zjarr sa të mundet nga gjithë mediat greke. Këto do thonë që ja, ne i mbrojtëm helenizmin në Shqipëri dhe do vazhdoj që tjetë ky konflikt ku për herë të parë shteti shqiptar du të kuptoj që duhet jetë shumë më serios në vijat e kuqe dhe në interesin kombëtar të shqiptarëve. Dhe kjo vlen jo vetëm për shtetin shqiptar, po vlen edhe për presidentin dhe për kryeministrin, edhe për parlamentin, edhe për shoqërinë civile. Faleminderit zoti Idrizi, që ishit me mua në studio, ju pres sërish nesër. Po, më fal, nëse kisha një arsye të dytë, padyshim që jam i gatshëm të vinë studion tuaj. Një arsye tjetër që mund të jem është ajo që sapo thash. Ndoshta një konkurrencë mund ndjen për turizmin në Shqipëri. Sot viziton Shqipërinë, Vlorën dhe jugun e Shqipërisë, kryeministra e Italisë, ndërkohë që Greqia bën se Greqia e bën praktikisht. Dhe sigurisht ka përbër lajm se sa shumë italian kanë në Himar, ishte ishte Tony Blair. Pra, duket që dhe Shqipëria ka një lloj konkurrence. Ju keni parë debat që kemi edhe me Italinë, madje të kryeministrit për punën e kjo mund të jetë një arsye tjetër. Por ajo që ne na intereson shqiptarë është kjo. Lëshimi dhe bjerrja nga interesi kombëtar, nga interesat dhe vijat e kuqe të Shqipërisë nuk na ka sjell ne në një marrëdhënie më të mirë me Greqinë, përkundrazi. Sa herë ka dash, Greqia ka përdorur duart e forta. Ne nuk mund të rreshtim më, që Greqia na premton do heqim ligjin e luftës, do heqim ligjin e luftës dhe vazhdojnë merren me çështje të tilla dhe ne asnjëherë nuk ndalojmë në këtë pikë. A ne asnjëherë nuk duhet të heqim dorë nga trajtimi i çështjes së shqiptarëve çamris. Nëse ka ndonjë nga shtetet shqiptar në i dyshim për drejtësinë e kësaj çështje, nga pamja historike, politike, diplomatike, ne jemi gati t'i asistojmë, t'i japim gjithë, megjithëse mund të lexojmë, ja u kam thënë edhe herë tjetër, Raoficën me difrashin, Fanolin, të cilët në 1927, 1928 dhe mas shpërngulësh popullsisë mbrojtën par excellence çështën e shqiptarëve të çamrisë. Dhe për mua çështja e raporteve Shqipëri-Greqi duhet të fillojë nga një akt që është heqja e ligjit luftës. Dhe pasaj të vazhdoj me gjithë çështjet e tjera, sepse, po them dhe herë tjetër, po kanë tentuar që të bëjnë mirë me Greqinë, dhe Greqia i është kthyer sa herë ka dash Shqipërisë dhe në mënyrë arrogante, ku, siç thotë edhe një filozof grek, duart e forta nuk janë gjithmonë argumenti më i drejtë. Faleminderit zoti Idrizi. Ndërkohë kur deputeti grek Sirigos takoi Belerin në burg dhe kërkoi lirimin e tij, avokat